Ivica Andačić do të udhtoj drejt kryeqytetit rus me ftesë të Sergej Lavrov për të parë një ndeshje miqësore në futboll mes ekipeve kombëtare të Serbisë dhe Rusisë. Takimin e dy shefave të diplomacisë e kishte e paralajmëruar më herët zëdhënësja e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Rusisë, Maria Zaharova, raporton agjencia ruse e lajmeve Interfax. Serbia do të bëhet kombëtarja e parë europiane që luan ndeshje futbolli në Rusi, që kur Moskva nisi pushtimin e Ukrainës në kurtin e 2022-shit. Ndeshja miqësore mes kombëtarëve të Rusisë dhe Serbisë në Moskë është planifikuar të zhvillohet gjatë mbrëmjes së sotme. Federata e futbollit e Rusisë e ka cilësuar këtë ndeshje si duel vllazëror. Dy ditë pas përballjes së ekipeve kombëtare, me 23 mars, kampioni i Serbisë në futboll Zvezda Zvezda dhe kampioni i Rusisë Zenit St. Petersburg do të luajnë një ndeshje miqësore në Beograd, derisa kombëtarët e tjera europiane si Anglia apo Polonia e shpërfillin ekipin kombëtar rus. Kombëtarja e Serbisë ndjek politikën shtetërore. Beogradi zyrtar nuk ka pranuar të bëhet pjesë e sanksioneve të Bashkimit Evropian, megjithëse synon të antarësohet në një prej bllokut që fillon të sanksionojë Rusinë 2 vjet më parë për shkak të pushtimit të Ukrainës. Autoritetet në Serbi nuk i kanë ndërprer asnjëherë kontaktet me Kremlinin gjatë gjithë kësaj kohe. Beogradi zyrtar llogarit në mbështetjen e Rusisë në organizata dhe institucione ndërkombëtare për mosnjohjen e Kosovës si shtet të pavarur. Serbia nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, e shpallur nga Prishtina në 2008, por që nga vitit 2011 zhvillon dialog me të në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian për normalizimin e marrëdhënieve fqinjësore.